Pediatria e Durrësit është ndruar në një mollë sherri për kryetarët e dy forceve politike më të mëdha në vend, Partisë Socialiste dhe asaj Demokratike. Akuza dhe kundër akuza kanë shoqëruar përurimin e godinës së re. Kreu I qeverisë Edi Rama ka zgjedhur ta nisë ditën e sotme me një postim në rrjetin social Facebook, ku kras pamjeve nga Spitali I Ri I Fëmijëve shkruan se: "Me këto pamje nga Spitali I Ri I Fëmijëve Durrës, shihet qartë dallimi mes errësirës që trashëguam prej atyre që edhe të vdekurit I trazojnë me luftën e tyre qore për pushtet dhe ambicies tonë për shëndetësinë e Shqipërisë që duam. Ju uroj të gjithëve një të diel të mbar." Në këtë postim, kreu I qeverisë nuk haron të përmend edhe debatin e fundit që nisi nga kreu I opozitës Lulzim Basha, sipas të cilit numri I viktimave nga COVID-19 në vendin tonë është shumë fishmë I lartë sesa I deklaruar nga qeveria shqiptare.